Bien souvenir que n'est-ce que tout chohim nisienne zbatimit të një projekti i cili është mbase ndër projektet që kanë marrë më shumë kohë për të marrë formën e tyre në gjithë tërsinë e projekteve që unë mbaj mend. Kanë marrë më shumë kohë një sër projektesh, ndërsa ky është projekti që në këndvështrimin tim ka qenë më i vështiri për të marrë formën e dëshiruar dhe për të jetësuar harmonizimin shumë të vështirë midis të shkuarës dhe të ardhmes përmes një ndërhyrje në të tashmen. Kjo ka qenë një ndërtesë e cila në kohën kur u ngrit dihet se çfarë qëllimi kishte, por nga ana tjetër, nga vipamja arkitektonike ishte ndryshe nga të tjerat. Ishte, si të thuash, një shkuarje e arkitektëve të kohës përtej kornizës së asaj kohe, si për të thënë që ajo çka nuk i lejoi të tjerëve dhe nuk lejoi për të tjerat, dhënia e një forme që ishte shumë e lidhur me tendencat e arkitekturës moderne për një objekt që ndërtohej në Shqipëri ishte e mundur në rastin kur kjo formë do duhej të përmbante mesazhin e përjetshëm të lavdisë së komunizmit dhe të lavdisë së Enver Hoxhës. Kjo e bëri Godinën një objekt që pa tjetër duhej ruajtur. Jo thjesht për historinë e saj, sepse kjo do të ishte gjëja më pak e rëndësishme, në rast se Godina vetë do të ishte pas një interes nga mikpamja arkitektonike, po për formën e saj. Pastaj, vitet që erdhën e lanë këtë godinë mund mes të Tiranës, mund zemër të qytetit, në një proces degradimi, ku asnjëherë nuk u gjetë mënyra se si kjo godinë mund të shërbente, jo më për qëllimin që ndërtua, po për qëllime të tjera dhe me funksione të tjera. U provuan një sër gjërash që quan në kjo zgëzimin e brendshëm të piramidës. Piramida u kthye si një lloj simboli i tokës Xhanun në një bashkëpunim mes vetë shtetit dhe aktorëve të ndryshëm të sipërmarrjes, u kthye në një vend ku veprimtaritë s'kishin lidhje fare me njëra tjetrën dhe ku hapësira qendrore mbeti gjithmonë një vend i shkret. Më pas lindi ideja iracionale për ta kthyer këtë territor në territorin e Parlamentit të Ri dhe për ta fshirë komplet godinën nga faqja e dheut, gjë që në mënyrë shumë të papritur krijoi një acarim tek brezi më i ri, tek ai brez që ishte pak i lidhur ose as pak i lidhur me kohën e dikurshme,
Veqë sa po kishte filluar të hynte në botën digitale, aso kohë ende shumë brisht. Dhe rrjetet e sapo krijuara sociale nisën të përdoren në atë kohë për të thirrur njerëzit për protestë. Dhe protestuesit këtu kundër shëmbisë piramidës, më kujtohet, ishin më të rinjt, që s'kishin asnjë lidhje me Verhoxhën, që s'kishin asnjë lidhje me komunizmin, dhe që natyrisht nuk protestonin për të ruajtur muzeun e Verhoxhës, por për të ruajtur një shenjë të një kujtese që nuk ishte kujtesa e tyre e drejt për drejt, personale, por ishte kujtesa kolektive e kësaj bashkësie, që ruhet nga brezin brez pikërisht në përmjet edhe këtyre ndërhyrjeve të jetë komplikuara për të asjel një godin të një kohë tjetër, të ndërtuar për komplet qëllimet tjera, në një kohë të re, dhe për të siguruar që godinat mos jetë thjesht një shprehje e përkohshme e një periudhe të caktuar historike, po të jetë shprehje një ambicie që mishron të ardhmen përtej ideologjive, përtej përkatësive të çfarë do lloj. Megjithatë, duhet ta pranoj që duke qenë se e kam pasur gjithmonë që se u bërë kryetari i Bashkisë Tiranës në mendje këtë godinë dhe sfidën për ta kthyer në një aset të rëndësishëm, jo vetëm arkitektonik, po dhe kulturor, social të Tiranës, që është një sfidë shumë e ndërlikuar, sepse godina është shumë karakteristike dhe shumë e veçantë, dhe aftësirat e saj nuk janë lehtësisht të përdorshme për çfarë do qoftë. Dhe sfida më e madhe e këtij projekti nuk është aspekti arkitektonik, po është programi i godinës. Çfarë do të përmbajë brenda? Për çfarë do të shërbejë? U bë një tentativë absurde, qesharake, tragjikomike në fakt për historinë e kulturës dhe të arkitekturës nga qeveria më pashme për ta kthyer në teatr kombëtar. Faktikisht u shpenzuan disa miliona dollar, u bë një barbari brenda gjurmëve të cilës janë akoma aty, dhe u vodhën një pjesë e konsiderueshme e pllakave dhe aksesorëve të mbetur aty për të lënë pas një gërmav. Ishte, si të thuash, dëshmia që vulosi faktin se godina nuk mund më të shihej si një hapësirë ku mund të kioskëzohej në vazhdimësi, në varësi nga idetë spontane apo nga qëllimet e lindura rastësisht. Dhe besoj që e gjitha kjo kohë e kaluar në kërkim të programit të kësaj godine ka qenë në fakt një kohë jo e humbur, por që na ka dhënë mundësinë që ideja që sot e bën këtë një projekt shumë bindës edhe shumë ambicioz edhe shumë të sigurt për të ardhmen të merrte formë bashkë me zhvillimet e shpejta që ka sjell koha digjitale. Dhe faktikisht sot kjo godinë që mbart historinë e saj shumë ekstreme është në të njëjtën kohë edhe foleja e gatshme për të pritur ekstremin tjetër, ekstremin e hapësirës së lirisë përmes
krijimit kushteve për më të rinjtë që të hynë në konstelacionet e pafundme të botës të universit digital. Dhe vjen shumë mirë që sot projekti I plotëson të gjitha ato kushte që çdo projekt duhet plotësoj për të qëndruar kohës, për të shërbyer njerëzve dhe për t'i ndihmuar të gjithë që të mos harrojnë se nga vim. Faktikisht, kjo godinë e krijuar për të mistifikuar figurën e Enver Hoxhës dhe kohën e një diktature brutale, sot bëhet gati të shërbej eksaktësisht ekstremit të kundërt me të gjithë atë që përfaqëson ndaj sistemit dhe me të gjithë atë që donte Enver Hoxha. Duke ju dhënë të rinjve lirinë e pakufishme të sfidimit vetvetes dhe të kërkimit të ardhmes në një botë që është ende e gjitha për të zbuluar, pavarësisht se edhe kështu siç është duket se ka shkuar përtej çdo kufiri të imagjinatës, universin digital. Thënë gjitha këto, unë duhet ta mbyll duke u kthyer tek ajo që në fund fundit është edhe arsyeja më kuptim plot për shumë këndë që dëgjon se këto që thash deri tani janë mbase pak larg nevojës dhe qëllimeve të jetës përditshme kur vjen fjala për pyetjen çfarë do sjellë kjo godinë për mua. Për mua si prind, për mua si I ri, për mua si pjestari një familje që do të rinë Shqipëri, por që nuk e kupton dot, sepse duhet të rinë Shqipëri dhe të marrë një pag shumë më të ulët sa paga që do të merrte në Gjermani, duke pasur aftësitë veçanda. Dhe për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje, duhet të sjell një fakt, cilin e kam mësuar së fundmi. Në Korçë janë të paktën, them të paktën sepse kjo nuk është një shifër zyrtare, është një shifër empirike, por janë të paktën 100 të rinj, të cilët sot fitojnë nga 1.000 deri në 7.000, 8.000 euro në muaj. Janë 100 të rinj që janë komplet në botën e tyre. Nuk shkojnë të punojnë, asë në shtet, asë të ndonjë privat. Po thjesht, kanë gjetur punë në internet. Dhe bëjnë shërbime në internet për të tretë. Dhe bëjnë gjithfarë shërbimesh të cilat atyre ju sjellin të ardhura këtu në Shqipëri. Dhe sot, në këtë moment që flasim, janë 2.4 milion vende pune të lira që konsiderohen si potenciali I këtij momenti për shërbime të kësaj natyre. Për kompani që mund të jenë në fund botës dhe cilat arrijen me një klik. Ajo që ne jemi duke përgatitur për të hyrë në një fazë të re të revolucionit digital që kemi nisur, është pikërisht shtrirja në çdo qytet, duke filluar nga qytetet e mëdha, e rrjetit të një programi për më të rinjtë që duan t'i vënë në punë aftësitë e tyre në botën digjitale për të fituar në muaj shumë më tepër se çdo fitonin në çdo punë tjetër këtu në Shqipëri,
dhe shumë më tepër se çdo të fitoni dhe po të shkojnë në Gjermani. Nga ana tjetër, Shqipëria është një vend shumë i vogël, por Shqipëria është vend i NATO-s, Shqipëria është një partner shumë i afërt strategjik i Shtetit të Bashkuar, dhe një nga sfidat e përbashkëta ku madhësia e vendeve nuk është e rëndësishme, po ku rreshtimi i vendeve shumë i rëndësishëm është sfida e clean paths, digital clean paths që ne e kemi bashkuar veten me Shtetet e Bashkuara dhe kemi firmosur edhe angazhimet tona për ta pasur Shqipërinë një vend me rrugë të lira digjitale, që do të thotë rrugë të mbrojtura dhe rrugë të papenetrueshme nga palë të tjera, të cilat nuk janë dashamirëse me Shqipërinë dhe të cilat janë në pozicione ndryshme në raport me NATO-n, në raport me partneritetin tonë strategjik me Shtetet e Bashkuara. Gjitha këto do të kërkojnë as më shumë, as më pak, po një numër që askush nuk mund ta vëri me një limit, vajzash dhe djemsh, të rish dhe të rejesh, fëmijësh të sotëm, që nesër të jenë të aftë të hynë në gjithë këtë horizont të ri të punës, të shërbimeve, dhe të krijimit të mirëqenies. Dhe nëse ne do të jemi në gjendje që t'i japim fëmijëve të sotëm dhe të rinjve të sotëm instrumentat për t'u aftësuar, dhe nëse ne do të jemi në gjendje të shfrytëzojmë eksperiencën dhe shembullin e atyre të rinjve që tani më këtë gjë e kanë bërë, dhe tani më me këtë gjë fitojnë çdo muaj të ardhura shumë të larta, atëherë ne do të kemi në dekadën ku kemi hyrë, në fund dekadës ku kemi hyrë, një armat të tërë njerëzish të punësuar këtu, të lirë nga çdo lloj lidhje me shtet e me pronar, dhe zotër të fatit tyre dhe krejtësisht të aftë për të përballuar të gjitha sfidat dhe për të plotësuar të gjitha nevojat dhe dëshirat e tyre në aspektin flas ekonomik. Ne u përgatisim një nga pikat e platformës tonë për Shqipërinë 2030 që do ta prezantojmë së shpejti është pikërisht kjo. Krijimi i një hapësire të re ku tani më shteti duhet jetë aktori drejt për drejt në sensin e mbështetjes së këtyre iniciativave për aftësimin sa më cilësor të rinjve të sotëm, të fëmijëve të sotëm, për të qenë nesër pjesë e këtij tregu të madh i cili ka vetëm mundësi të zgjerohet dhe jo të ngushtohet. Eksperienca e sapo nisur pak më parë në stadiumin kombëtar me zonën e parë të aftësimit të trinjve përmes projektit mirënjohur të Tumos është një eksperiencë që po tregon atë që ne e dinim dhe kemi diskutuar edhe me miqtë e Fondit Shqiptar Amerikan, por që sidoqoftë kur ajo që di se mund të ndodhë provohet në realitetin e përditshëm është diçka tjetër, është një konfirmim se sa shumë kërkesa dhe sa shumë ambicie ka në këtë vend për këtë fushë. Dhe nëse ne do të vendosim një objektiv për të rritur çdo vit numrin e kodusve në Shqipëri, për të bërë që mijëra të rinj në 4-5 vite të ardhme dhe disa dhjetra mijëra
në këtë dekadë ku ne kemi hyrë të jenë kodus dhe po marr vetëm një aspekt të gjithë spektrit të aftësive që ofron bota e sotme digjitale, ne do të kemi vënë praktikisht një bazë krejtësisht tjetër për Shqipërinë e nesërme. Dhe që Muzeu i Enver Hoxhës të shërbej pikërisht për këtë, është vërtet realizimi me shumë sukses i një ambicie që sot me rrugën e jetësimit, i kthimit të këti objekti të shkurës, që për 30 vjetë ka bërë hije këtu, duke na sfiduar të gjithëve që do bëni me mua, dhe duke na detyruar që të mos e shëmbim për arsyet tona, por nga tjetër duke na ironizuar që nuk më përdorni dot, në një simbol të madh, një simbol të bukur, një simbol shumë fort të Shqipërisë që duam nesër për të gjithë fëmijët tanë, dhe në një arsye shumë fort për t'ju thënë të gjithëve që sot gjeografia është shumë pak e rëndësishme, për mos thënë krejt e parëndësishme, nëse mendja është mjaftueshmërisht e ushqyer dhe e zhvilluar për t'i kapërcyer kufit dhe për t'i kapërcyer të gjitha ato hapa në kohë që do të duheshin për këdo qoftë që do të ishte në këtë vend 30 vjet më parë. Sepse dija digjitale e shoqëruar sigurisht me të gjithë dijet e tjera që janë të nevojshme për dikë që hyn më thellë në këtë univers, është e mjaftueshme për ta bërë këtë dorë që të fluturoj për të gjithë kufive dhe që të preki të gjithë cepat e globit dhe të jetë një punëtor i globit, jo thjesht punëtor i një ndërmarrje këtu, i lirë, që nuk jep llogari askujt përveç atyre të cilëve u shërben në bazë një kontrate caktuar. Dhe fundit është një vajzë që sot është në Korç, kishte një portofol pune të pa imagjinueshëm për ata që nuk e njohin këtë botë, që nga shërbimi për Instagramin e një boksieri në Shtetet Bashkuara, tek shërbimi për websajtin e një kompanie të madhe në Londër, tek puna për disa shërbime online për një sër kompanish tjera për burime njerëzore dhe kështu me radhë. Pra një portofol që në pamjet parë duket sikur është një konglomerat gjëra që s'kan lidhje me njëra tjetrën, po të gjitha lidheshin me atë vajzë që jeton Korç dhe që sot merr mirë euron muaj dhe që nuk e njeh askush dhe që askush nuk e di që si ajo, të paktën vetëm në Korç, janë të njohur, të identifikuar 100 tjerë. Dhe të tjerë me siguri janë akoma, kështu që ne duam që ti nxjerrim në sipërfaqe gjithë këto talente, gjithë këto ambicie, gjithë këto vullnete dhe ti kthejmë në shembuj të prekshëm konkret për plot të rinj të tjerë, duke bashkëpunuar me të gjithë aktorët e tjerë, me fondacionin, me bashkinë, me miqtë amerikanë, me të tjerët, në mënyrë që ta kthejmë këtë në një rrugë të re, tani më që kemi vënë bazat në këto vite, të një vendi që funksionon në shumë aspekte të vetat, kur janë puna të raportet të shtetit me qytetarin të shërbimet në rrugë digitale. Shumë faleminderit të gjithëve. Më kujtohet që nga të gjitha eventet që kemi bërë në fondacionin, ky do të jetë fjalimi i parë që nuk e kam lavdëruar fondacionin në mënyrë eksplicite. Mahamendja. Mbase mungesa e Michaelit më të lehtë këtë proces që të mos rri duke lavduruar fondacionin.
se u vjen Michael duhet me lavdëru se s'ka rrugë tjetër. Por realisht më njohin për fondacionin edhe për bashkëpunimin strategjik që kemi. Me shpresën që fondacioni do nxjerrë ca lekë më shumë për të bërë ca punë më shumë, sepse këto të bërat janë goxha, por nuk mjaftojnë. Dhe tamam, Martin, the future is now, që do të thotë që now you should put some more money. Shumë faleminderit.